Një figurë e rëndësishme në partinë kryesore opozitare të Serbisë, Marinika Tepić, rrëzotuar se do të vazhdoj grevën e urisë për të protestuar kundër mashtrimit në procesin zgjedhor. Edhe pse situata e saj shëndetësore është përkeqësuar, pasi ka qëndruar 9 ditë pa ushqim, Tepić ka refuzuar këshillat e mjekëve për të ndërprerë grevën. Alianca opozitare Serbia kundër Dunës, e cila u rendit e dyta në zgjedhjet e përgjithshme në fillim të këtij muaji, ka akuzuar partinë populiste progresive serbe në pushtet SNS të presidentit Vučić për mashtrim të gjerë të votave, akuzë të cilën autoritetet e mohojnë. Grevistët kanë qëndruar brenda zyrës së Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve në qendër të Beogradit. Tepić akuzoi autoritetet për përfshirjen e të vdekurve në listat e votuesve dhe importimin e votuesve nga Bosnia dhe Kosova. Po kërkojmë një emision ndërkombëtar për të kryer një rishikim të të gjithë procesit zgjedhor, tha ajo. Ne duam që zgjedhjet të anulohen dhe të mbahen të reja pas 5 ose 6 muajsh, por në kushte më të mira, theksoi Tepić. SNS-ja fitoi 46.72% të votave në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, sipas rezultateve paraprake të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Serbia kundër Dunës u rendit e dyta me 23.56% të votave, ndërsa Partia Socialiste e Serbisë e treta me 6.56%.